Portreti i Dorian Grayt, pjesa e fundit, kapitulli 20. Ishte një mbrëmje e butë, e ngrohtë, saqë ai e hodhi xhaketën krave, madje nuk vuri as shallën e tij të mëndafsht. Teksa vinte në shtëpi duke pirë cigare, dy djelmosha kaluan para tij. Ai dëgjoi njërin prej tyre t'i përshpëriste tjetrit. Ky është Dorian Gray. Ai kujtoi se sa i lumtur ishte ndjerë kur e tregonin apo e vështronin kështu. Ai tani ishte i lodhur së dëgjuari emrin e tij. Gjysma e kënaqësisë në atë fshat të vogël ishte se askush nuk e njihte. Ai shpesh i kishte thënë vajzës që e kishte gënjur që ta donte se ishte i varfër dhe ajo e kishte besuar. Ai i kishte thënë një herë se ishte i poshtër dhe ajo kishte qeshur dhe kishte thënë se njerëzit e poshtër ishin gjithmonë të plakur e të shëmtuar. Oh, çfarë të qeshur e kishte, si të rim zogu, dhe sa e bukur dukej me fustanin e pambuktë dhe kapelen e madhe. Ajo nuk e dinte, por ajo kishte gjithçka që ai e kishte humbur. Kur arriti në shtëpi, e gjeti shërbëtorin që e priste. Ai tha të flinte dhe vet, u ul në kolltuk në bibliotekë dhe filloi të mendohej për ato që i kishte thënë Lord Henry. Ishte e vërtet që ai nuk mund të ndryshonte? Ai ndjoi një dëshirë të madhe për atë pastërtinë e paprishur të rinisë. Rininë e tij të trëndafilt, siç e kishte quajtur një herë Lord Henry. Ai e dinte se e kishte prishur veten dhe, duke mbushur mendjen me korrupsion dhe duke u dhënë fantazimeve të tij tmerrin që ai kishte prishur edhe të tjerë dhe kishte gjetur kënaqësi ndërsa vepronte kështu, dhe jetët me të cilat kishte ndarë të veten i kishte mbushur me premtime dhe së fundi i kishte turpëruar. Por, që ishte bërë, nuk zbëhej dot, ishte i pashpresë. Në atë çast të krenarisë dhe pasionit, ai ishte lutur që portreti të mbante peshën e ditëve të tij, dhe ai freskinë e mrekullueshme të rinisë së përjetshme. I gjithë dështimi i tij kishte filluar aty. Më mirë për të që jeta ja kishte prurë ndëshkimin ngadalë, kishte pastrim kur ndëshkoheshe. Ajo që njeriu mund t'i lutej Zotit, nuk duhet të ishte: O Zot, na fal për mëkatet tona, por, o Zot, na ndëshko për të këqijat tona. Pasqyra e çuditshme që i kishte thënë Lord Henry vite më parë, ishte në tavolinë, dhe Erosi i bardhë i gdhendur në të, tallej me të kur ai e mbante në duar. Ai e mori ashtu siç kishte bërë atë natë tmerri, kur kishte parë për herë të parë ndryshimin në pikturën fatale edhe kur me sy të përlotur kishte parë sipërfaqen e pastër të saj. Një herë, dikush që e kishte dashur marrëzisht, i kishte shkruar një letër që mbaronte me këtë fjalë adhurimi. Bota ka ndryshuar sepse ti je bërë prej ari dhe mermeri, format e puzëve të tua rishkruajnë historinë. Ju kujtua shprehja dhe përsëriti disa herë me vete. Pastaj, ai e urreu bukurinë e tij dhe hodhi pasqyrën e dysheme duke u shtypur në copa të vogla me këmbë. Ishte bukuria e tij që e kishte shkatëruar, bukuria dhe rinia për të cilën ishte lutur. Pa këto dy gjëra, jeta e tij do të ishte e papërlyer. Bukuria kishte qenë për të vetëm një maskë dhe rinia e tij një parodi. Çfarë ishte rinia në fund të fundit? Një periudhë blerimi, mungesë eksperience, përjetime të cekta dhe mendime të errta. Pse kishte veshur uniformën e saj? Rinia e kishte prishur. Më mirë të mos mendoje për atë që shkoi. Askush nuk mund ta ndryshonte. Duhej të mendonte për të ardhmen si tani. James Vane ishte mbuluar në një varr pa emër në kopshtin e Selbit. Alan Campbell ishte vetvrarë në një natë në laboratorin e tij, por nuk e kishte nxjerrë sekretin që ai e kishte detyruar ta mësonte. Zhurma për zhdukjen e Basil Hallwardit do kalonte, ishte tashmë duke u fshirë. Ai ishte i sigurt. Me të vërtetë ishte vdekja e Basil Hallwardit që i kishte ngritur mendjen, ishte vdekja për sëgjallje e shpirtit të tij që e kishte shqetësuar. Basili kishte pikturuar portretin që i kishte prishur jetën, dhe ai nuk mund t'ia falte këtë. Ishte portreti shkaktarit të gjithave. Basil i kishte thënë gjëra që ishin të padurueshme, dhe ai prapë e kishte duruar. Vrasja kishte qenë një marrësie momenti, për sa i përket vetvrasjes së Alan Campbell, kishte qenë vullneti i tij. Ai ashtu kishte zgjedhur, ai nuk kishte gisht. Një jetë e re. Kjo ishte ajo çka donte. Kjo ishte ajo që po priste. Sigurisht që tashmë e kishte filluar. Ai e kishte kursyer një krijesë të pastër sidoqoftë.
Ai do të bëhej i mirë. Ai mori llambën nga tavolina dhe u ngrit shkallëve. Ndërsa hapi derën, një buzëqeshje gëzimi përshkoi fytyrën e tij çuditërisht të re dhe u var për një çast mbi buzë. Por ai do të bëhej i mirë dhe gjërat e shëmtuara që i kishte fshehur nuk do të tmerronin më. Ai ndjohë se kishte hequr një balë prej supeve. Eci qetë, mbylli derën pas vetes siç e kishte zakon dhe hoqi mbulesën nga portreti. Një britmë dhimbjeje dhe indigjimi i shpërtheu. Ai nuk mund të shihte asnjë ndryshim, dhe syt kishin një shprehje hileqare, rrudha e përkulur e hipokritit, dhe goja dukej ende e neveritshme ndoshta më tepër se më parë, e kuqja që ndrinte në dorë, dukej më e shkëlqyeshme se gjaku i përsaderdhur. Atëherë, ai u drodh. Kishte qenë thjesht vetëm krenaria që e kishte detyruar të sillej mirë, apo dëshira për të provuar një ndjenjë të re, si kishte sugjeruar Lord Henry me atë qeshin e tij tallase, apo pasioni për të luajtur një pjesë që na bën të bëjmë gjëra më të mira se vetja. Dukej sikur kishte rënë një sëmundje me gishtat e rrudhur. Kishte gjak në këmbët e pikturuara, sikur të kishte pikuar gjak dhe në dorën që nuk mbante thikën. Të rrëfehej, duhej të rrëfehej, të hiqte dorë nga vetja, të vdiste. Ai qeshi, ideja ju duk monstruoze, dhe për më tepër, kush do ta besonte? Nuk ishte gjurmë për vrasjes Gjegundi. Gjithçka që i përkiste Basilit ishte shkatëruar. Ai veti kishte djegur çka ishte mbetur poshtë shkallëve. Bota do të thoshte thjesht se ai ishte i çmendur në qoftë se do të vazhdonte me këtë histori. Por, megjithatë, ishte detyra e tij të rrëfehej që të vuante turpin publik dhe të merrte dënimin publik. Kishte një Zot, para të cilit njerëzit duhet të rrëfenin mëkatet në tokë, sikurse edhe në qiell. Asgjë nuk do ta qetësonte atë pa rrëfyer mëkatet. Mëkati i tij, ai mblodhi supet. Vdekja e Basil Hallward i dukej gjë e vogël. Ai po mendonte për Hetty Merton. Mos ishte gabim kjo pasqyrë të cilën kishte parë veten? Fodullëk, kuriozitet, hipokrizi? Vetëm këto kishin qenë sakrifica e tij. Duhet të kishte diçka më tepër. Ai e kishte kursyer atë përmes fodullëkut. Me hipokrizinë ai kishte veshur maskën e mirësisë. Për hir të kuriozitetit, ai kishte mohuar veten. Tani e kuptoi. Vallë, kjo vdekje do ta ndiqte për tërë jetën? Do ta mbante gjithmonë në krah të shkuarën? Do të rrëfehej me të vërtetë? Kurrë. Ishte pak o gjë që mund të përdorej kundra tij, dhe piktura ishte fakti i vetëm. Duhej ta shkatëronte. Pse e kishte mbajtur kaq gjatë? Dikur i kishte dhënë kënaqësi ndërsa shikonte ndryshimet dhe plakjen. Së fundi, ai nuk kishte ndjerë më kënaqësi. Ajo e linte pa gjumë. Kur largohej, kishte frikë se mos dikush tjetër mund ta shikonte. Kishte sjellë melankoli në pasionin e tij. Thjesht, kujtimi i saj kishte shkatëruar shumë çaste gëzimi. Ai kishte qenë si ndërgjegja. Po, kishte qenë ndërgjegje. Duhej ta shkatëronte. Ai pa përreth dhe pa thikën që i kishte ngulur Basil Hallwardit. Ai e kishte pastruar shumë herë derisa nuk ishte ngelur më gjurmë në të. Ajo shkëlqente. Ashtu siç kishte vrarë piktorin, do të vriste edhe punën e tij. Do të vriste të shkuarën dhe pas kësaj do të ishte i lirë. Do ta vriste këtë jetë shpirtërore të përbindshme dhe pa ato parashikimet e zymta të portretit dhe do të jetonte i qetë. Ai kapi thikën dhe ja nguli pikturës. U dëgjua një britmë dhe një zhurmë. Britma e agonisë ishte kaq e tmerrshme sa e zgjoi shërbëtorët e trembur që u ngjitën në dhomë. Dy zotërinj që po kalonin poshtë ndaluan dhe panë sipër në shtëpinë e madhe. Ata ecën derisa takuan një policë dhe e prun aty. Burrat i ranë ziles disa herë, por askush nuk u përgjigj. Përveç se një drite në papafingo, shtëpia ishte e qetë. Ai i iku që aty dhe shkoi të shihte nga balkoni ngjitur. Shtëpia e kujt është kjo? Pyeti më i vjetri prej dy burrave. E Dorian Grayt, zotëri, u përgjigj polici. Ata pan njëri tjetrin, ndërsa u larguan dhe qeshën me qesëndi. Njëri prej tyre ishte xhaxha i Lord Henry Ashton. Brenda, në pjesën e shtëpisë ku rrinin shërbëtorët, ata po bisedonin gjysmë të zhveshur me përshpërima me njëri tjetrin. Plaka e vjetër, leaf, po qante dhe përplaste duart. Francis
ishte zbehur për vdekje. Pas një qere kore, a I mori njën nga karrocierët dhe një shërbëtor dhe unë gjitë sipër. Ata trokitën, por askush nuk u përgjigj. Pastaj thërritën, asnjë përgjigje. Më së fundi, pa mundur të hapnin derën, unë gjitën në çati dhe zbritën në balkon. Dritaret u hapën kollaj. Menteshët e tyre ishin të vjetra. Kur hyn, ata gjetën të varur një portret të shkëlqyer të zotërisë së tyre, ashtu siç e kishin parë, me gjithë magjinë e mrekullueshme të rinisë dhe bukurisë. Shtrirë, në dysheme me robë dësham bërnate, me një thik në zemër, një njeri I vdekur. Ai ishte I tharë, I rrudhur dhe I shëmtuar kur e shikoje. Vetëm nga unazat arritën të dallonin se kush ishte.